Sot do të vazhdojmë përsëri dhe do të shikojmë disa funksione të reja. Le të vazhdojmë me funksionin e parë, i cili quhet average ose ndryshe mesatarja në gjuhën shqipe. Supozojmë që na vjen një kërkesë që përtej të dhanave që kemi llogaritur në tutorialin e shkuar, duam të gjejmë mesataren e pagave që personi me këtë pasport ID ka marrë. Për një gjë të tillë përdorim pikërisht funksionin average dhe themi presje AVG, pra është shkurtimi i fjalës average në anglisht, dhe vendosim pikërisht kolonën salary, mund t'i japim një pseudonim edhe pse nuk është e nevojshme nëse nuk doni, dhe themi average salary, pra paga mesatare. Në qoftë se ekzekutoni këtë skript, po ta shikoni është shtuar një kolonë e re e cila përmban mesataren e pagës për personin me këtë pasport ID dhe vlera mesatare është 878.2. Në qoftë se ekzekutojmë këtë skript pa kushtin where, normalisht mund të nxjerrim mesataren e të gjitha pagave që ndodhen në këtë tabelë. Pra ky është funksioni average i cili shërben për llogaritjen e mesatares. Tani le të vazhdojmë me një funksion tjetër i cili quhet length dhe shërben për të gjetur gjatësinë e një teksti të caktuar. Për shembull, supozojmë që dëshirojmë të gjejmë gjatësinë e secilit emër në tabelën tonë. Le të printojmë në dy kolona, fillimisht printojmë kolonën name, pra emrin e secilit person, dhe më pas themi length dhe kalojmë kolonën name, mund t'i japim një pseudonim duke thënë name length. Po ta ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që na del një kolon tjetër e quajtur name length dhe jep pikërisht numrin e karaktereve për emrin Freda. Në qoftë se e heqim kushtin where, ekzekutojmë dhe njëherë skriptin, do shikoni që ana e djathtë përmban numrin e karaktereve të emrit të secilit person. Nga njëherë na vjen një kërkesë që duam të dimë cili është emri më i gjatë në tabelën tonë. Dhe për këtë fillimisht ndërtojmë kolonën name length, pra llogarisim gjatësinë e secilit emër dhe më pas ne mund ta bëjmë order by ose ta rendisim sipas kësaj kolone që sapo kemi llogaritur. Pra themi from people order by name length. Në qoftë se ekzekutoni këtë query, do shikoni që renditja është nga vlera më e vogël në vlerën më të madhe dhe për të bërë të anasjellten do të thoni descending ose ndryshe në rend zbritës. Në këtë rast të dhënat janë renditur pikërisht në rendin që ne duam, por ne nuk i duam të gjitha vlerat dhe çfarë bëjmë në fund përcaktojmë një limit duke thënë limit 1, pra duam vetëm rekordin e parë. Në qoftë se ju ekzekutoni këtë skript, do të shikoni që emri më i gjatë është emri Kristopher me 11 karaktere. Pra kjo është mënyra se si ju mund të gjeni emrin më të gjatë në një kolon, në një tabel të caktuar. Le të vazhdojmë me funksionin concat. Funksioni concat bën bashkimin dy ose më shumë kolonave në një të vetme. Pra çfarë do të thotë? Për shembull, supozojmë që duam të ndërtojmë një kolon e cila përmban emër mbi emër. Le të printojmë një herë me vete të dyja dhe themi surname. Le të heqim pjesën fundore sepse nuk na duhet. Po të ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që të dhënat na shfaqen, mirë po na shfaqen në dy kolona të ndryshme. Për të bashkuar emrin dhe mbiemrin përdorim pikërisht funksionin concat, duke thënë concat dhe vendosim kolonat që ne duam të bashkojmë dhe themi name dhe surname. Në qoftë se ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që kemi një kolon të re e cila bashkon emrin dhe mbiemrin, por pa ndonjë hapësirë në mes. Le ta rregullojmë këtë, shtojmë një hapësirë, vendosim presje. Pra po ta shikoni të gjithë argumentat që ndodhen brenda klapave janë të ndarë me presje. Në qoftë se ekzekutoni edhe një herë, do të shikoni që kolona e fundit përmban emrin dhe mbiemrin, por tani është ndarë me një space që ne kemi shtuar ndërmjet këtyre dy kolonave dhe mund t'i japim një emër, për shembull as full name ose emër i plot. Ekzekutojmë dhe një herë dhe marrim rezultatin final. Le të shikojmë funksionin upper. Funksioni upper shndërron çfarë do lloj tekstit në uppercase ose ndryshe në shkronja të mëdha.
Për shembull, supozojmë që duam që emri i secilit person të jetë në uppercase, për këtë mjafton të përdorim funksionin upper. Dhe në qoftë se ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që emri i secilit person përbehet pikërisht nga shkronja kapitale ose të mëdha. Mund t'japim një emër kësaj kolone që mos të marrë vlerën upper, po ta ekzekutojmë sërish, do shikoni pikërisht që kjo kolon ka emrin name dhe të gjitha shkronjat janë kapitale. Po në të njëjtën formë kemi funksionin lower i cili bën të kundërtën, pra të gjitha karakteret i shndërron në shkronjat e vogla dhe themi lower. Në qoftë se ekzekutojmë këtë funksion, do shikoni të gjitha karakteret e emrit janë të vogla. Nëse dëshironi që vetëm shkronja e parë e tekstit në fjalë të jetë kapitale, ju mund të përdorni funksionin INITCAP. INITCAP, pra do të thotë që vetëm karakteri i parë të jetë kapital. Në qoftë se ekzekutoni, do shikoni që karakteri i parë është shkronjë e madhe, mirë po për momentin të gjithë emrat që kemi në tabelë në fakt ndjekin këtë rregull dhe nuk mund të shikojmë një rast konkret, por ky është qëllimi i këtij funksionit. Kjo është të gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial. Bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.